Edhe kemi rikthyer në studio miq të mirëmëngjesi Kosov, do flasim për librin për ushqimet shqiptare, e që janë të shishme, e të bollshme, është një kuzhinë shumë e larmishme, le ta themi, me shumë ngjyra. Bashkautoria e librit Eating Albanian Cooking, që është aktiviste njëherit, është Liliana Gashi me ne. Faleminderit që je këtu, Liliana. Faleminderit që ftohet në studio. Ne shumë ngaci sigurisht faleminderit që erdhët. Edhe në fakt Alketa kur e mendon edhe shikues të ndëruar kur e mendon, si më thon, krejt zbulimet të ndryshme të botës kanë ndodhur për një arsye, kanë ndodhur për një nevojë, si më thon, një nevojë me pas mundësi me kryer një detyrë, një punë, po mandej nuk e ke atë mjetin e duhur edhe njerëzit janë thelluar mendime dhe kanë shpikur diçka. Pak a shumë njëjtë është edhe historia e librit për ushqimet shqiptare, sepse sigurisht në atje ku jeton Liliana në Shtetet e Bashkuara të Amerikës ka një larmani të madhe të librave, të literaturës, edhe për kuzhinën, për shkak se po flasim për kuzhinën edhe për ushqimet, po s'kishte një libër për ushqimet shqiptare apo jo? Po. Dhe ja e bëm edhe këtë. Po, shoqja. Pak a shumë kështu ndodhi. Si ndodhi në fakt historia e botimit të këtij libri? Shoqja jeme bashkautoria jeme Ferdita Delej ka shkuar se kohën pandemisë gjithçka ka mbyllur. Po nisën me qel biblioteka dhe storet ku ishin librat, edhe ajo shkoi për me kqyr me gjetë një libër ushqimeve tona tradicionale, kur ka shkua, e ka po një vend shumë libra, e këqiri, nuk mujti me gjithë. A libra të ushqimeve të tjera? Tjera po? Shtetave, në tjera gjuhën tonë. Edhe ta po pse, a pak i erë pak shtire, le, nuk i erë mirë, ta pse mos me pas vetëm. A kinate, vërtet? A din ushqimet shqiptare, tradicionale ton tjerë, edhe më thiri tha, o, sot, nuk një mirë, thash, po pse, na do të bëjmë me bëllë në një liber me ushqime tradicionale, se i gjeta tana, po vetëm Albanian food, tradition, nuk e mujtë me gjetë, da të bëjmë, donë mu më bashkën gjitë, punojmë bashkët, të bëjmë një gjithë. Prej ku janë nisë zonë, Liliana? Prej supës dheri në baklava, apo si? Baspari baklav, unisme mu më lësua pak, ati me nashkua omale marë. Edhe në fakt, për bajtja librit është kështu, ka le ramania, po jo, ka dhe mbëlsina, ka dhe gjellëra, ka dhe pite, brumra. Krejt ko, edhe prej fillimit, si e kem nga traditë shqiptarë, maspari qesim kafe, maspari kur qelim derën e shtëpijes, i thojmë musafirve, mirë se keni orë, mirë se u ka pru zoti, shpia, jo në shpia e Zotit e lemikut. Po, kjo është e vërtet. E qesim kafe, nisim maspari me kafe. Edhe lukumin po. Nisim me pije, atër nisim me meze, e ashtu vazhdoj me tjera ushqime. Cilat i keni përfshirë? A mund nga të rëgosh pak mënyne e ushqimeve që i keni përfshirë të libri? Edhe nështë asësi është ndoa, me që se nuk e kemi fizikisht libri në këtu, përshka këse është në proces të botimi në fazat e fundit edhe nesër vjen për promovimin, se e kishim shpalos paka shumë. Keni nxjerë fotografite ati ushqime dhe përbërsit? Janë ushqimet, janë ushqimet, fotografie edhe recetat. Po pak e kom pas fështirë për recetat mi lonë, se në kohën të e kom nisune me gatua e me pregatit ushqimet, nuk e kena matë, së konë masë. Jo, masa ka qenë të hëmini. Jo, edhe këto e kisha parasysh, realisht, tash dhe risa për e thoni. Jo, mililitra. Si, e di krejta, krejtë si mënë kuzhinjiret, nana tona, gjyshe tona, gratë. Po. Pak a shumë si më thonë, nuk e masë, se e din, tash kur e shkru në të një libër, duhet me qitë sakta. O, konë pak shumë e fështirë për mua, thëtë, Ferdita, po Lili, ti përdit pregadit. Po, thash, po, masën, thash, unë pregadit shumë, kom familje, kom shoqrinë, edhe pregadit për të tonë. Pak o kënë e fështirë, për kemë edhe video në YouTube, që i kena bëhë, se me mujtë me po. Me po, pak a shumë se receta, kur e bon ushqimin, mili o nëryshe edhe mund më kanë se të lypet ma shumë me shto ujo, dishka. Tjetër o ka njerë do mila, si dhe kemë thona për pora, o merë uj pak ma shumë, pin uj ma shumë, do ma tjetër. Jena munua, so kena mujt, me tregua, me spjegua, për me bërë se... Po, në tjele, pak doj kena bërë që ma shnosh, healthy, se thojnë, healthy, se me qitë pak ma shumë, ma pak unyrë, me qitë perime pak ma shumë dhe eshtu. Qka konsiderohet e jona? Në Amerikë, thash më prej vitesh prej 86-ës, kur jeton ju në Amerikë, është gërshetuar, miksuar ushqimi, sigurisht me kulturat e ndryshme të botës atje, po qka konsiderohet e jona që e keni vendosë një? Une, gjdo
ushqim që e kom pregadit, ende e përdoroj recetat si jo mrit, si fmi alohatit. Po, gjitha me prej bukës, terit e pite, fli, kërlon, bukë misrit, kërlon misrit, fasulen, gjitha tjera, tove. Po, edhe të gjellat, po, Liliana, kër e bot librin, kër e planifikut recetat, thatë për shumë, kemi me pasë edhe mbëlcina, edhe gjellna, edhe brumrat, edhe gjithë shka ato që janë në libër. A kishit parasysh, si me thonë, një audiencë, një ledzues, nuk e di, të huaj për shumë, një Meksikan, një Belg, një kushdo që mundet me i gatu shqime tradicionale, apo kishit, si me parasysh, për ato vajzat e reja që rritë në Amerikë, edhe që si din këto, se kanë, se ka nanën, se ka në gjyshën aty për mi omësu. Edhe, po ma shumë ti për mi për cilë, vajzave tona, mbesave tona, po pse edhe nipëve, djemë tonë, djemë të mi gatujnë, të dytë gatujnë e pregadisin ushqime, 8-5 mijë, edhe kom dëshirë me për cilë brezat treja e tashë. Si në tatë recitat me bashkautoren? A ishin kretë recetat e tua, apo ishin edhe tasaj edhe i bëtë bashkë? Janë të mijat, tasaj edhe do tjerë kanë marë pjesë, edhe këtu në Kosovë, gratë, edhe në Amerikë që kënë bëtë gjellë. Kusht do që e bënë, e bënë paka shumë, ma njëjtë. Po, jemë munua mi gjithë gratë që ende e bojnë gjellat si kur për para. Qa është një recetë për shumë që paka shumë e kemi largu prej sofrave, prej tryezave të ushqimit, po që ju e keni rikthyje, që menoni që është Tove, tove është me mish, orizë, na e kina shtu e perimet. Oshtë pak ma, oshtë e letë, është shpejt me pregadit, edhe adin meni pregaditje që e bone, ushen tyso persona. Edhe është kolaj, mund është me zi e mishin e len gati, shkon kryn punë, përshemë shkon me rëfmin prej shkollës, a ka do del, kur këthesh, mishur, rizizijet shumë shpejt e qëtë në furelle. Praktike, funksionale dhe ushqirën shumë vetë. Po, pra dhe, po. Knaqen, angopen shumë vetë. Petula. Petulat. Petulat. Nuk i kemë largu petulat endë. Ja, petulat, unë i boj veto me ujë, krypë dhe kvasatës gjermë. A si është kjo recita e petulave me ujë dhe me krypë veto? Do shpër lecu libri. Pa tjetër? Po, po, no. Êshtë Amazona. Janë 2-3 lojsh që i kena bo, jo vetëm një, po unë i boj ato prej përpara, prej gjyshes e nona jeme që kam sot. A i keni nonë për shumë dhe për një të, se me thonë, për brumra, tazëm për se allat petullat apo lokumë? Po, petullat, petullat. Pra, i keni nonë 2-3 opcione, e? Po. 2-3 opcione dhe se cili e vendos me marë ato cilin i përshtatët, ose cili e i përqenë. Mirë, Lili, u shkëpute, si që thamë, parat një 38-39. Nuk është se nuk ishe qka me bo në Amerikë, realisht, dhe vendose me umarë me librin. Ishte një prej ideve, dhe më nëse, ndërkohë punët e tjera ishin shumë, ishin plot. Dhe nuk ishe vetëm një grua që rrije në kuzhinë dhe vendose qka me përgatit. Ishte një ndër punët e tua. Një punë që si është këputë asë njerë. Jo, edhe të recetë dhe me undoj, po. Si me thonë, a janë të fotografume, të azëm këtë procesi i punës, se ndrysh është në YouTube, për shumë, kur e shetë dikush edhe shep këtë procesin e përgatitjes, edhe shpjegon, edhe shep me video. Në liber mandej, a i keni të fotografume, fotografit janë originalet, tjujat? Originalet, do janë originalet, do nuk janë që i kanë bërë. E keni përgatit ato shqime dhe ke fotografu se si duket realisht krejt procesi i përgatitjes ati ushqimi. Kusht merë kohë më shumë? Pre gjitha, le ta themi, gjërave që mund t'i shërbejnë shqiptarët në tavolinat e tyre. Kusht është një ushqimi? Cili është ajo ushqim që do më shumë kohë në përgatitjes përveç fasuleve? Baklava. Kadal me u bo. Baklava, pala baklava ka dy mënyra. Ka me petat gatshme, se i baj shumë shpejt. Jo, kjo me petat gatshme të garantoj se s'është e jona. Nuk është, po nëse donë, mundet edhe me... Mundet, po të prakticitetin pyqje, po. Ma letë që mësë me thonë, okej, se së në bëjë vetë dhe për familje. Ato bëjë dhe unë, këtë baklavën e shpejt. E kom bëjë shumë, letë që mësë pritojnë, të nisin mësë pari, me petat gatshme,
kollaj, atë na e vazhdojnë edhe me. Liliana, tu ke pas parasysh që thjesht që shë përmendëm, je që sa 40 vjet gati, ja? 38 vite, 36, në tas bon me... 36, po, 38 vjet për i bjen. Pra kje sigurisht edhe, po bese keni edhe fëqinjë, edhe keni shkëmbime, edhe keni hangër drekat të njerës të kulturat të ndryshme, të vendeve të ndryshme. A me ndonë që ushqimit shqiptare, si me thonë, e bojnë diferencën diçka, janë të mira për një diçka? Po. Qa thonë tjerët që i provojnë? Edhe qa me ndonë shkanë me thonë për librin, mandej? Shumë e dojnë. Shumë, adin sa Amerikanët na ishim, punojshim me një ndërtesë, në birë basje, me pashortin të në Pjetrin, edhe unë e pregadisha gjithmonë nishin erën e bukës, qevapëve, e nishin të ishin, smell so good, Liliana, shka ke e pregadit, ju kom lonë, kanë thonë, kur njetë ma të shishme, ose kanë ushqime tona, nuk kanë hunger. Edhe ju rastisht të restoranë, shqiptare, për shumë dhe në Amerikë, janë, se dojnë të pasë punë shumë madhe atje, me ushqime tradicionale, a? Po, vinë tonë, është e la një gjerëzi, tonë ishet, tonë popullë, nuk është vetëm shqiptarë. Tonë shkojnë në hajnë, tonë kanë qëmë... Shqiptarë pronarë, që ka vendosë shumë për tjelë ushqimet shqiptare. Dhe në përgjësi, me kulinarin, me këtë gastronomin shqiptarët janë të njohë, gjitha ndenë në përbota, sepse kuzhina jonë është shumë e mirë, spaku ata që kanë përvuar edhe shiojnë edhe njerë që vinë nga jashtë, në Kosovë, pa hongër fli, nuk largohen prej Kosovës, dhe kjo është e vërteta. Gatuan, ke gatua tje, fli, që po flasë, në sopë? Jo, e kom saqin. Me saqë? Me saqë e boj, baba më ka pru prej Kroacijës, se i bojnë original me gjithë tepsi, më ka njojtë, edhe më pje kemë qingjat nërsaqë, bukë. E keni kështu, u borën e madhë, shpinë e madhë? Po, e kemë lonë, nuk ka shumë e malë, po e kena lonë venin që i basi, nuk mujnë. Po, te o gjokë, po. Nuk mujnë, po. Për ndryshë si ka qenë jeta, jo e letë, me sfida, natërishë sikur se gjdo njeri, gjdo grua që përpichet për më të mirën për fëmijët e vetë. Ju jeni nane 5.000, jeni gjyshe, jeni aktiviste gjithashtu, bëni lobë gjithmonë për shqiptarët në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Si vazhdon jeta për te i librit? Vazhdon, mas pari, kur kem shku atje, se thati shumë shtirë, ka qenë, jëm ka në 17 vjeqare, bashkërtin Pjetri, 21 vjeqare, nuk e këna posë asë një status, këmë posë dokumentat për me qëndrua në Amerikë, o kënë shumë shtire, por jemë munua gjdo punë që kemë mujtë me gjetë, me punua, sa kanë pagua, si kanë pagua, nuk e këna... Vesh me punua, sa me vjetua. Vesh me punua për me mujtë me ba një kapshat buke dhe me... Ka posë shqiptarë, ka posë shqiptarë, sigurisht, ka posë ma pak, apo ju... Shumë pak ka posë. A si do mos të Kosovës... Rallë ke mujtë me parë. Që të njofë shumë askënë s'ke posë? Ja, askënë, s'kom posë unë të familjet. Si më gjënë dhe pas të janë tje? Për, a burë jenë bashkërë tje, me ka posë vlaunë atje. Edhe ajkë në ka njoftu me do shqiptarë, punë, të punuam. Amerika, se më thonë, Amerika është vendi mundësive, thuhet, vendi handrave, por edhe vend që, se më thonë, paka shumë të glabronë, atë merë nëse nuk din me ujqinë. Pra, i ka krejtë mundësit, po është vendi madhë që... Po, i ka dy rrugët. I ka dy rrugët, absolutisht. Edhe ti do është me zgjellë cilët të shkë. Ju e keni zgjellë atë të punës, të angazhimit, sakrificës, edhe se thonë, mos me pa orare sa po punon, po thjesht me arritë me krimi standart. Veta ma ka punë, po, a mund është me ba, po më rrisis mujmë me ba. E kemë ba, pa, një përkraje, o kanë shumë bashortin, gjithmonë bashkë kemë kanë. Nuk kemë kënë bësh bashort, po e më kanë dy shokët të mirë. Nësa, keni punu bashkë, keni shkollu fëmijët, keni rritur fëmijët. Po, nuk e kemë këqyra, puna për bura, për gra. Gjdo grua mune me ba gjdo punë, dhe gjdo burë mune me ba punë tjere, nuk është. Edhe është ka një punë të mirë se bashkërtim nuk ka këqyrë se une jëm grua, oke, nuk banë ajo me ba punë, une jëm burë, une, po, ajë gjithmonë ja ka lanë ati, kush mune, kush ojë zoti, ka thonë do të mje lanë me përkrami një mua. Kërështë e momenti, Liliana, se mandej, si me thonë, këtë dashni për vendet ju se keni punë bas njëherë, edhe pëse keni shku shumë të rije edhe keni mujtë shumë letë me u tretë, si me thonë, edhe me u largu edhe me uftu prej vendinjës. Ju për kundrësje, si me thonë, duket sa ma shumë kalujnë vitet, ma shumë lidheni me vendinjën, apo jo? Po, po. Se ju kemi pasë edhe ma herët edhe ju njën nga takimi para prakë, që kemi pasë edhe di, ju për cjellë dhe në rritët sociali, ma ndeje di sa, si me thonë, sa bëni edhe sa e doni vendinjën. Ka qenë jetë shumë e shtirë këtu në Kosovë, nuk ka lim
familia jonë mas pari që kine lënë mrapa, edhe populli jonë mrapa, edhe nuk ke mujt. Në kanë e gjithmonë në mendë si menojshim si kina lënë të vujtë, edhe kur e lënë dikon të vujtë në gjendishti. Nuk mund është me... Nuk është me urahaduvë? Jo, pa, edhe kina lënë besën njën i tjetër që dojmë me punua, më mënua, sot mujmë në atë mundësien tonë minimo, popullit tonë, venit tonë. A ka gjo ma mirë kur vim të ashtë liri, gjithkun, respekt, njërzit, në shojnë thmija, që i kem një mua, njërzit, rrëth neshe. Jo, në faktë, ndimoni shumë, apo jo? Po, mënomi akështë. Nuk është që keni shoqat, po jeni jo, vetë si, si absolutisht jeni pa mirës edhe filantrop. Nuk, shoqata nuk do, na kem pas që njërzin tonë, mënimin tonë. Me dhurua minimo, se kur të jep dikush tjetër, është njim, është mirë, por për neve na kem deshtë... Së përdojnë me administru parët të diku tjetër, të jeshtë ato buqetë... Jo, njerëzën tonë, si e përdorojmë, na kuj përdorëm, është e jona, nuk mund kërkush me thonë, qka banën, si banën. E pra, se ndjesën tuaj e dhurani realisht dhe nuk ka ndjesi ma të bukur. Po fmit janë të lidhur me Kosovën, se unë e di që ju vini shpesh në Kosovë, dy herë në vit në minimumin e mundshëm, për edhe për sa për të qeni larguat atje. Shumë, realisht. Sigurisht. Mja thonë vetëm aeroplan sa kaloni, a? Orë të tëra në për aeroporte. Jo, ka njërës në Evropë që me zivin një herë në vjetë. Po, e shumë, i thomë, bashorë të i temë, a i vunë ka prej një smu e shumë e shtirë, jo, të letë, më nëshë me thonë gati tonë jetën e ti, edhe atje 5 minuta qotë nuk muni me ura ato. I thomë, po si më nëshë në balon, 8 orë, ka këthemi, 9 orë e dishka në aeroplan, si më nëshë me... A, thot, kur me noj se shkojnë në Kosovë. Pse është kjo ndjesia, zonja Liljana? Ma shpjegoni se me shumë mërgjimtarë që kam njëjtë. Është e njëjta. Janë fjalet e njëjta nga se cilin. Ah, kur ta marrë atë rrugën për në Kosovë. Dhe atje, edhe pse i kanë pikërish. Edhe pse i kanë kretë mira dhe botës në vendet ku ata jetojnë dhe punojnë. Përse nuk e kanë rehatin dhe qetësin shpirtrore që e kanë sa po të marrin vendimin për ta në Kosovë. Nuk mundesh se njerëzit tu s'bati huj kur i jytë. Po kush, se ti familjen atje e ke, njerëzit më tafër dike atje. Po nuk mune të... Tokat ngre, dhe u të ngre, e? Po, po, gjithë shka, tonat edhe popull i jytë, nuk është njoj, ti ki familjen, ki thmi, po të mungojnë edhe tjetër, kush nuk mune shvet izolumje. O që afmita vinë me qef, se tashmita është ndryshë, atje vendi lindjes për ta është Amerika. Po, i kem pru 4 8-5. Po kur nisën me shkuën fakultetës mije, pak o kanë ma shtirë mi botën bashkë. Kur të mujshim të tonë, thamë adin shka, kur jeni zotë vetë mëlltuate në vini edhe një sëpër. A vinë, ata vinë marralla? Vinë marralla se puna u martunë, smi të vogël. Por nuk është që zdojnë marë? Por nuk e kanë shkëpun se lirë me vend lindjen, me originën. Vajza jonë ka qenë 9 vjeqe, kur o kanë luftë. Këtu, ajo në shkollë ka kjoj të mësuset. I ka thonë, janë të vujtë atje, babi o të vujtë, mami o të vujtë, ele kom gjyshrit e tonë Kosovë, janë të vujtë. Ka thonë, po shka janë të vujtë, o shluft, do të minimo. Dhe shkolle kam djelë të ndima për me pru posë luftës. Non vjeqare ka shkoj ka kjojtë. Ka posë për i kujtë me umësu që i ka? Po, s'ka një e kujtë gjatë tjetër, veç neve të mërzit të mënua. Që shë kini, si më thonë, kur ishte ai momenti, Liljana, që ju bashk me bashkëshortin, familjen, fëmijët, nuk e di, u grumbulluat dhe thatë, këto para që po i fitojmë, ne nuk bënë me i majtë veç për vete. Si më thonë, ne kemi nevoj me kriju një komoditet, pasuri, tyra për familjen e krejt ato, po duhet me ju ndimu dhe njerëzve që ka nevoj. Si më thonë, qësh erdhe drejtet që këtë moment? A, unë e folja mas pare me bashkëshortin, ta me thash, mini kem shkollua, ju kem pagu shkollat, shpijat e, u martun tre, kanë familje, janë hatë. Dhe shtashti duhet mi tregua smive, për juve kena bo balë. Balë nuk është kur, po një jetë normale keni, po. Ta shokua me bo pak ma shumë, kem bo gjithë, po ta shokua na me bo ma shumë shka në donë shpirti jënë, e zemra jënë, e emja, e le babit. Këmë të na do të me bo krejt shka kem ma shumë që fitojmë, me bojmë prej biznisit, të imi dhurua njerëzvit që ka nevoj... Pa e ndoni për shumë në fund vitit ta, në fillin vitit, thoni, kaq përqindje të fitimit, po dojmë nda për aktivitet humanitar, apo, si me thomë, kur ka nevoj, ju jeni aty? Jo, kur ka nevoj, nuk mujmë, nuk e më caktua asë njëherë. Po të gjëja me shumë momente realisht edhe nuk ju ndërpreva. Dhe po me ndoja sa i rëndësishëm është kjo vetitet njerëzi, sa i rëndësishëm është empatia,
altruizmi, reali shkrirja e nevojave tua për nevojat e tjetrit, dhe jo krejt njerëzit e kanë, përgjithsisht njerëzit janë egoist, të mbyllur, ndoshta, po flas edhe në krejt botën, sepse ju jetoni në një vend ku kulturat të ndryshme të vendeve të ndryshme ndërthuren, por tek shqiptarët ekziston ky lloj gjeni shtesë që e kanë empatin për tjetrin shumë theksuar, ndihmën për tjetrin në rast nevoje, sakrificën, me njëherë në gjendje gatishmërie kur tjetri ka nevojë. Përgjithsisht janë kështu shqiptarët e Mërgatës, pa dallim, apo jo, ata ishin aty kur Kosova kishte nevojë për luftën edhe për mjetet, se pa ata nuk u bë dot as nuk erdhi liria, dhe tash gjithmonë janë aty për gjithçka. Po vazhdoni edhe ta mbillni edhe te fëmijët këtë gjë, e kanë edhe ata. Po, edhe fëmijë. Njëjtë po. Ashtu, ha? Po unë do të thash kur gjë fundi se me qen fëmijë dukum ju në këtë frymë, thotë ku po qenë ato para lese vyn mua me boni kermat mirë, ni vetëm mat mirë, ha, si do të thosë me ndresh. Apo i kanë krejt kur je i plotësuar për veten, pastaj ajo ndjesia që duhet dhurosh është jo, se kur nuk është mjaft, gjithmonë njëri lakmon me pas më shumë. Po e kanë kuptuar që ajo na është na kem vendosë, edhe ata kanë thonë, okej, mami. Aty një pëlqen lumturia juaj, që ju jeni rehat. Zonja Liliana, faleminderit shumë që erdhët sot. Ne patëm qef me pas librin, po qysh e shpjeguam, libri vjen nesër, edhe nesër kam qenë promovimi këtu në Prishtinë, po besoj mande e marrim një kopje të librit edhe kemi mundësi me u tregu në herë edhe shikuesve. Për ndryshe, një libër që po besoj kam qenë gjithandej edhe në Amerikë edhe nuk e di, përmes rrjeteve sociale me uble, me po, kam qenë, do të vazhdojmë, do t'i bëjmë edhe në gjuhë tjera, në Gjermani, Itali, gjithmonë. Po, mentalisht është anglisht, a? Në anglisht edhe shqip? Jo, anglisht, shqip, edhe tjera gjuhë. Po, ka dalë, kam. Nuk do të nalë mi e këtu, do të vazhdojmë ndë. Okej. Shumë falemderit të njerë. Shumë falemderit të për juve që më pëtuat e më lanë hapsirë me ka e në studion ju. Shumë falemderit. Zakonisht i pysim së kime ndajtë. Apo, edhe dhe ditë, edhe dhe ditë. Ja, të ushëmë. Tri jam do këtë po. Super, perfekt. Po, si të njësën mua arqit na, mi prapë. Falemderit shumë.